Kam zonja dhe zotrin fillim të programit për realizimin e këtij projekti kishim edhe mbështetjen e komunës dhe kryetares Mimoza Kusari Lila. Mirëmbrëma nëse. Faleminderit. Mirëmbrëma gjithëve, mirëmbrëma edhe për dëgjuesit e Radio Gjakovës. Kërkoj ndjes për ju dashamirës të muzikës së skofjarëve që po qëndroni në këmbë. Por kjo e tregon edhe njëherë për kushtimin, vlerën dhe knatësinë që na sollën skofjarët para 30 viteve dhe duket se gjë së miri nuk i humb vlera. Pas 30 viteve solla është plot. Gjithashtu unë mund të them se ndihem e vogël të flas për skofjarët, se kur ata filluan të këndonin para 30 viteve isha e vogël. Por u ritëm me ritmet e këngës së skofjarëve dhe du t'i përgëzoj edhe për atë se Gjakova Skofjare nuk reshti që të vazhdoj të dërgoj talent për gëzime edhe për të rinje që janë sonte këtu. Ju faleminderit që vazhdoni të na zbardhni fytyrën dhe të na bëni krenar që jemi Gjakovar, vendi kulturës, djepi kulturës dhe muzikës. Nuk du t'as gjas me fjallë se kemi ardhë për muzikë. Me gjithat, kuvendi komunal i Gjakovës ka vendos që me një mirënjohje t'i falenderoj për punën, angazhimin, muziken, knatësin, netët, ditët e kanëshme që na dhanë gjithë këto vite, ndërsa mbi gjitha e di që mirënjohja më e madhe për ta jeni ju këtu sonte me gjithë këtë prezencë. Mirënjohje për skofjarët, për kontributin e çmuar 30 vjeçar dhe muzikës së lehtë dhe të mirëfillt shqiptare. Ju faleminderit.